Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ish konkurentja e Perputhen, Melisa Lleshi, ishte e ftuar së fundmi në emisionin e Olsit, ku foli gjatë e gjërë për lidhjen e saj të dashurisë. Ajo tregoi se takimet e para me Andin kanë filluar para shumë kohësh, kanë nisur që kur ishim në Perputhen, s'kan qenë takime të mirëfillta, por shiko, konkurrentët takohen me njëri tjetrin. Ta ish konkurentja, e pyetur se pse nuk u përputh me Andin brenda emisionit, Melisa tha se nuk e kanë lejuar të takohet me të. Të thash që janë dy qëllime, përputhja dhe fama, unë kam kërkuar takime me Andin dhe nuk më kanë lejuar, shqyr zotit një herë më lanë, por herën tjetër më thanë sa do ndërhyja me spëlqimit e të tjerve dhe thash okej. Ekziston të një pëlqim me sa thuheja ty brënda dhe nuk duhet të ndërhyja unë, nuk më lejuan, është prehur Melisa.